gjithë ata të cilët paguaj nga 30.000 pound për të marrë ato rrugët e frikshme të, të emigracionit klandestin duke, duke i adlën të gjitha kursime në dorë trafikantëve në kërkim të një parajse që nuk kam për ta gjetur në Angli, me ato 30.000 pound mund të bëjnë ekonominë e tyre atje në Kukës. Le të shkojnë edhe i pyesin ata cilët edhe me mbështetjen e qeverisë dhe ne jemi gati të mbështesim të gjithë ata të rinj në Kukës që duan të bëjnë një agroturizëm, ne jemi gati të mbështesim edhe mbështetjen e qeverisë që kanë transformuar shtëpinë e gjyshëve të tyre dhe tokën e gjyshëve të tyre në një agroturizëm, fitojnë nga ai agroturizëm shumë më shumë se çdo të fitonin nga çdo punë në të bardhë apo në të zezë në Angli.